Rusia do të përjetoj një reagim shumë të fuqishëm nëse kryen sulme gjatë festimeve për ditën e pavarësisë u Ukrajinës. Paralejmërimi serios është lëshuar nga presidenti Volodimir Zelenski, pas raportimeve se ushtria e Moskos mund të bëjt diçka shumë të të mersh me këtë javë. Nëse ata në sulmojnë, do të marrin një kundrë përgjigje shumë të fuqishme. Gjdo dit a i reagim do të rritët dhe do të bëhet gjithë një e më i fuqishme. Departamenti Amerikan i Shtetit ka paralajmëruar se Rusia po planifikon të lëshojë sulme të reja kundër infrastrukturës civile dhe godinave qeveritare të Ukrainës. Kievi ka ndaluar eventet publike në përkujtim të pavarësisë së vendit nga Bashkimi Sovjetik, ndërsa tensionet janë rritur ndjeshëm me Moskën pas një sër shpërthimesh dhe sulmesh në Krimen aneksuar. Lidhur me Gadishullin është mbajtur dhe forumi i përvitshëm ku Perëndimi tregoi edhe një herë mbështetjen për, për Ukrainën. Ne nuk do të njohim kur aneksimin e krimes apo të ndonjë teritori tjetër Ukrajinas. Për balë sulmit të Putinit, ne duhet të vazhdojmë të japim miqve tanë Ukrajinas të gjithë mbështetjen ushtarake, humanitare, ekonomike dhe diplomatike që unë nevojitet. Derisa Rusia të japë fund kësaj luftet të të mërshme dhe të tërheqë trupat e saj nga e gjithë Ukrajinas. <të> La France a toujours soutenu l'indépendance. Franca ka mbështetur gjithmonë pavarësinë, sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës dhe të do vazhdoj të vazhdojë ta bëjë këtë. Pushtimi i Krimes nga Rusia ka pasojë të drejtë për drejta të një degradimi të qartë të situatës humanitare dhe respektimit të të drejtave të njeriu. Presidenti Zelenski tha se Ukrajina do të akthej krimin e pushtuar nga Rusia me qëfar do mjeti që e konsideron të nevojshme. Presidenti i Turqis, Recep Tayyip Erdogan, kërkuj nga Moska që t'ja akthej këtë teritor Ukrajinës, dërsa presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, pohoj se bëhe, nuk do t'a një kur aneksimin e palishëm të krimes. Rusia do të përjetoj një reagim shumë të fuqishëm nëse kryen sulme gjatë festimeve për ditën e pavarësisë u Ukrajinës. Pra lejmërimi serios është lëshuar nga presidenti Vlodimir Zelenski, pas raportimeve se ushtria e Moskos mund të bëjt diçka shumë të të mersh me këtë javë. Nëse ata në sulmojnë, do të marin një kundrë përgjigje shumë të fuqishme. Gjdo dit a i reagim do të rritët dhe do të bëhet gjithë një e më i fuqishëm. Departamenti Amerikani shtetit ka paralajmruar se Rusia po planifikon të lëshoj sulme të reja kundër infrastrukturës civile dhe godinave qeveritare të Ukrajinës. Kjevi ka ndaluar eventet publike në përkujtim të pavarësisë pabarësisë vendit nga bashkimi sovjetik, ndërsa tensionet janë rritur ndjeshëm me Moskën pas një sërë shpërtimash dhe sulmesh në krimena aneksuar. Lidhur me Gadishullin është mbajtur dhe frumi për vitë shumë ku për endimi, tregoj edhe njërën bështetjen për Ukrajinën. Në nuk do të anjohim kur aneksimin e krimes apo të ndonjë teritori tjetër Ukrajinas. Për balë sulmit të Putinit, ne duhet të vazhdojmë të japim miqve tanë Ukrajinas të gjithë mbështetjen ushtarake, humanitare, ekonomike dhe diplomatike që u nevojitet, derisa Rusia të japë fund kësaj luftet të të mershme dhe të tërheqë trupat e saj nga e gjithë Ukrajinas. <të> La France a toujours soutenu l'indépendance. Franca ka mbështetur gjithmonë pavarësinë, sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës dhe të do vazhdoj të vazhdojë ta bëjë këtë. Pushtimi i Krimes nga Rusia ka pasojë të drejtpërdrejta të një degradimi të qartë të situatës humanitare dhe respektimit të të drejtave të njeriut. Presidenti Zelenski tha se Ukrajina do të kthej krimin e pushtuar nga Rusia me qëfardo mjeti që e konsideron të nevojshme. Presidenti i Turqis, Recep Tayyip Erdogan, kërkuj nga Moska që t'ja kthej këtë teritor Ukrajinës, dërsa presidentja e Komisionit Europian, Ursula von der Leyen, pohoj se bëhe, nuk do t'a njohë kur aneksimin e palishëm të krimes.